së do të takuar me prej orës 6 në pas ditën në Termokes, ku do të diskutojmë bi organizimin e radhës se do e ndërmarim për hapin tjetër, si do e kundërshtojmë këtë vendim. Kush janë tëftuar në këtë takim, pra si pritet tjetë format? Thire është e hapër për gjithë qytetarët, gjithashtu e shfryzoj rasin me iftu gjithë qytetarët me u bashkangjit në organizimin e hapit cilën do e ndërmarim. Nuk kemi kështu, si më thënë, x-a për dikën përveç partive politike. Pra do tjetë njëjtë si herën e kaluar pa përfshirjen e partive politike në organizim? Po, ne qëndrojmë prapë pas fjallëve tona që nuk do t'i përfshim partit politike në protestat e qytetarëve. Këto protesta synohen tjenë të themi më të mëdha, në krasim herën e kaluar, me që nuk ishte një numër atë që madhë i qytetarëve që morën pjesë në protestën që organizoj shoqëria civile. Po, normalisht do të fokusohemi më shumë në organizimin edhe gjithë shoqënisë, kështu jo vetë shoqënisë civile, diskutime me qytetarët këto ditë, takime të ndryshme për me eftu sa më shumë në protestë. Normalisht e presim që kjo protestë ketë më shumë pjesëmarrje nga qytetarët, për shkak se tashmë se është rritë çmimi dhe dëmi me reagu që të paktën nështë qeveria e tërhekë vendimin. Pse mbase të themi ky takimi për koordinim, për organizimin e protestës në një ambient të tillë, jo diku ku mund të ketë shumë qytetarë pranishëm, siç janë për shembull qendrat, ta zëm sheshet e kryeqytetit apo ku ka frekuentim më të madh të njerëzve? Termokisi është një qendër gjithashtu me hapësirë të mëdha, sipas qytetarëve mbase nuk mund ta dinë që aty do të ketë diskutime për organizimin e një proteste. Pra, edhe ju pyeta. Ne e kemi qitë të thirin në rjetët sociale, kështu që prej atë ne i kemi njoftu qytetarë që do të takojme atë për me vendosë cilat kanë me qenë hapa tonë të radhës.